Përshëndetje miq të motivit, edhe sonte ju përshëndesim nga Tirana. E sonte kemi ardhur të takojmë një personalitet tjetër shumë të veçantë. Është një iri i këtij vendi, nga më kauzalët dhe nga më aktivët që un kam njohur në Shqipëri. Ai udhëhiqet nga një parim shumë fisnik. Bamirësia nuk të varfron. Dhe fal këtij parimi shumë fisnik ka arritur të rreshtojë në misionin e tij me mira e mira shqiptar. Tërë kjo histori ka filluar nga një fundjavë të cilën ai vendosi ta kaloj ndryshe. Me shpenzimet e tij të vogla vendosi që festën e Bajramit ta kaloj me një familje në nevojë. Dhe kjo filloi të bëhet rutina e tij për kalimin e fundjavëve ndryshe. Dhe sot mund të them që pas 3 vitesh fundjavë ndryshe është e tërë Shqipërisë. Por ëndra më e madhe e Arbrit ka qenë që të krijojë një qendër të solidaritetit. Dhe pikrisht të qendër po e shihni pas meje. Do të futemi brenda për të kuptuar se si arriti Arbrit ta realizoj ëndrën e tij dhe do të marrim shumë motiv nga ai. Jam rrit në emën e Arnit, jam rrit për me dash qëmën, jam rrit për me dash venin, jam rrit për me kontribuim, se nuk mi afton dhe me dash, mi afton dhe me kontribuim. E qdo njëri që këtë vend, mi me kontribuim, qofë në fushën e ti për cilin ai punon. Këtu nisi misioni Arber Hajdarit. Studenti 22 vjeçar nga Tirana, që në një ditë feste të Bajramit, për skaj dielli që duhet të ndrinte për të gjithë njësoj, pa varfërinë e madhe, jo larg shtëpisë së tij. I përkundur në frymën e shëndosh kombëtare, nuk mund të shihte me një ilizëm fotografinë e errët të buzëqeshjeve të ngrysura, që kishin nevojë për dorën dhe dashurinë tonë. U ulë të hante me ta, të ndjente me ta, të përloteje të qeshte me ta, dhe nga jo ditë, fundjavat e ti u bën ndryshe. Rrugëtoi në 940 fshatra për ta njohur Shqipërinë që e donte fort, dhe njohu dhimbjen e saj më të madhe, varfërinë. Kështu mori krah misioni i tij, të cilit deri sot i janë bashkuar gjysmë milioni shqiptar. 6 qendra të fundacionit fundjavë ndryshe kanë shtrirë misionin në 5 fusha të rëndësishme të shoqërisë: arsimin, shëndetësinë, drejtësinë, strehimin dhe punësimin. Bamirësia nuk na varfron, është motoja në trungun shqiptar, që degëzohet me shqiptarët që i shtrinë dorën njëri tjetrit, pas një lloj dallimi, fetar, racor apo ekonomik. Arbri ka një ideologji: të rikthej vlerat shqiptare tek shqiptarët, njerëzit në nevoj, t'i bëj të ndjenë të dashur, dhe njerëzit me gjepa të mbushur, t'i bëj të adhurojnë dashurinë. Ky është rrëfimi i tij. Arbër, fillimisht faleminderit që na prite në zyrën tënde, me sa kuptova kuriozitetin, jemi mediumi i parë që të vizitojmë zyrën. Shumë kënaqësi që do njihemi sot me ty, pak më thellësisht, dhe do të prezantojmë para publikut në Maqedoni që të një pak më pak ndoshta se publiku në Shqipëri. Natyrisht se ajo storia jute e mrekullueshme dhe ai motivi shumë i bukur i tërë fillimit të kësaj pune është njohur për publikun, por do doja që na rrëfesh pak për publikun tonë në Maqedoni se si lindi ajo nisma për të krijuar fundjavën ndryshe. Së pari, faleminderit që erdhe. Edhe do doja që ju të jeni të parët që po keni hyrë në këto ambientet të qendrës madhe së solidaritetit. Fundjava ndryshe ka nisur në një ditë Bajrami, ka njësur ku aty pata nxitjen për të marrë disa ushqime dhe për të kaluar drekën e Bajramit, ta mama ashtu si shka kuptimin, pra njerëzën nevoj. Isha i vogël, rrët 20 vjeç, edhe u mërzita sepse nuk ishte ajo jetë që unë kisha parë. Më kishte fmi që jetonin gjëndje shumë të mirushme, shumë afër banesës time dhe unë nuk e dija. Edhe kufizuar nga koha e shkollës, nisëm këtë nisëm kaq të vogël, edhe e quajta fundjavë ndryshe, në mënyrë që në fundjavë çdo njeri që ka kohë të kaloj më shumë kohë me njerëzit në nevojë.
Edhe ishte një aktivitet që sot akoma nuk e kuptoj se si është bërë, se si është bërë kaj shumë punë, se si janë bërë bashkë kaj shumë zemra, për të bërë bashkë edhe për të ngrejt një punë kaq të madhe dhe kaq të nevojshme në dobit shqiptarëve. Ndoshta është pikrisht ajo ligj universit që kur është qëllimi i mirë, mbi të gjitha, pastaj universi bën vetë punën e vetë. Arber, na trego pak se si u zhvillua më pas fundjavë ndryshe. Filloj nga ti, nga miqët e tu, dhe sot ka me mira vullnetar pas vetës. Fundjavë ndryshe filloj si një nisëm pamirësi. Një grup njerëzish për cilët nuk ishin të akord dhe ishin kundër sistemit, sepse ky sistem nuk po përkrahte njerëzit në nevojë, fëmijët, jetimët, njerëzit që nuk kanë mundësi, njerëzit e smurë. Dhe ne nxitëm dhe krijuam frymën. Kjo nuk është diçka që planifikohet. Kjo është frymë. Është frymë njerëzore dhe frymë hyjnore. Edhe filluam të ftonim, kemi kaluar ne të paqjum. Filluam të ftonim çdo njeri mediatik, çdo njeri me influencë. Filluam të kontaktonim çdo shkollë, filluam të kontaktonim çdo biznes, edhe filluam të shpëndanim ndihmat e para. Fillimisht kemi grumbulluar ndihma nga shtëpia tona, kemi pritur për të takuar njerëz edhe nga një javë, edhe nga një muaj, njerëz të rëndësishëm të këtij vendi. Dhe kemi bërë Robin Hoodin. Kemi bërë Robin Hoodin duke i takuar dhe duke i kërkuar njerëzve ndihma dhe jo para. Kemi kërkuar që njerëzit vinë me ne, ta shikojnë vetë varfrinë me sy, ta japin vetë ndihmën e tyre, sepse në këtë mënyrë ne duam të ndihmojmë edhe ata që kanë. Sepse një njeri që merr pjesë në një aktivitet bamirësie, qoftë ky fëmijë apo i rritur, bëhet më i mirë, bëhet më i butë, merr pranë vetes një energji pozitive, merr pranë vetes shpresë, merr pranë vetes, sepse ne gjithmonë kërkojmë më shumë. Ne gjithmonë kërkojmë më shumë nga jeta dhe harrojmë që kemi kaq shumë gjëra të mira, kemi shëndetin mirë, kemi familjen mirë dhe na mbyt ego. Prandaj të marrësh pjesë në një aktivitet bamirësie, periodikisht të bën më të mirë. Në fakt, Arber, ju keni një moto që shumë fisnike, bamirësia nuk të varfron. Dhe besoj kjo moto pikrisht ka sjell atë ngrohtësin të njerëzit dhe i ka afruar në këtë mision që ti e ke nisur. Po, gjithë kjo frym e ndërgjegjësimit për njerëzit e tjerë dhe pasjen e apatisë, unë besoj që ka dikur rënje tek familja. Me sa kam dëgjuar unë dhe me sa kam hulumtuar unë, ti ke filluar shumë herët të punosh. Unë kam filluar që një mosh shumë të re për të punuar. Ka ndikuar kjo në krimin e këti lojnë ndërgjegjësimi në një farë mënyre? Besoj se po. Unë kam bërë punë që ndoshta për një shqiptare mund të konsiderohen turp. Unë jam marrë me punë shumë të thjeshta. Jam marrë me punë fshati. Jam marrë me punë fshati edhe gjë që rinia shqiptare nuk e pëlqen, ose që i quajnë old style, pra stili vjetër. Edhe jam mësuar të punoj, më pëlqen të punoj, edhe shpeshherë kam arruar dhe ato momentet më të bukura të jetës, qoftë për t'i festuar apo qoftë për të grumbulluar miqtë, sepse gjithmonë data e lindjes apo festat familjare nuk kam qenë prezent. Edhe besoj se kjo ka shërbyer që të jemi akoma më shumë këmbë në tokë, siç i themi ne këtij. Edhe un kam pasur frymëzim Kiplingun, edhe kam qenë pjesë e një filmi të aktorit popullit Reshat Arbana. Edhe besoj se gjithë bimë dakord që poezia e Kiplingut drejtuar djalit të tij është më e madhja në gjithë historinë, ashtu se është shkruar nga Kiplingu, po është shumë hyjnore. Absolutisht. Dhe mund ta lëshosh pak në sfond që ta kemi për motiv, pse jo? Me që dhe ty t'ka ndjekur dhe t'ka frymzuar gjithë rrugtimit. Arber, po bëhem po thuaj se 4 vitet që kur lindi fundjavë ndryshe dhe nga pak njerës, sot më përmendë se jeni mbi 11.000 vullnetar në këtë rjetë, ke po thuaj se të gjithë njerëzit e impaktit pas vetës, duke filluar nga artistët, nga politikanët, por jo në formë direkte.
Po, dhe ka mbi 300 shtëpi që keni ndërtuar, ka mbi 16,000 familje të cilët i keni asistuar në format të ndryshme. Po Arber, cili është qelësi që e krijoi këtë besim, këtë ta themi i tërhoqi njerëzit pas fundjavë ndryshe, sepse nuk është se nuk ka dhe alternativa të tjera ose organizata që përpiqen të fillojnë diçka humanitare. Por çfarë bëri të veçantë fundjavë ndryshe? Unë mendoj se shqiptarët janë të lodhur nga e gjithë klasa politike. Dhe shqiptarët panë tek fundjava mënyrën operative transparente që ne zgjodhëm. Dhe shqiptarët kishin nevojë që të përfshiheshin. Sepse fundjava nuk është vetëm lëvizje bamirësie. Fundjava është lëvizje shpresë. Shpresë në një vend ku jo vetëm nuk po ekziston shpresa, po në një vend që edhe ato pakës shpresë që kanë ngjerë po sulmohet për ditë. Edhe metoda dhe strategjia që ne përdorëm dhe gjithë përfshirja e njerëzve, pa dallim feje, krahinë, ideje, po mjafton të kishe gjakun shqiptar. Bëri të mundur që gjithë këto zemrat bashkohen bashkë. Po ju jap një informacion pasi po punojmë për 4 vjetorin, edhe jemi duke punuar mbi statistikat që do të prezantojmë. Edhe po të shikosh statistikat, edhe unë pyes, a i kemi bo këto? A i kemi bo gjithë këto gjëra? Jemi marrë me ndërtimin në shtëpiat, ka kaluar rreth mbi 300 shtëpiat në ndërtuar. Po edhe shtëpiat e restauruara, po edhe operacione, po edhe bursa. Pra, ne duam dhe kemi shërbyer si babai i madh i një familje, duke i ndihmuar familjen për punësimin, duke u marrë më pas me familjen. Nuk kemi marrë thjesht, i kemi bërë një shtëpi, kemi lënë. Por kemi qenë pranë tyre, ne marrim telefonata në 3:00 të mëngjesit, dhe dalim nga shtëpia dhe shkojmë i takojmë. Pra, kemi funksionuar më shumë si një familje e madhe. Janë rreth 500,000 shqiptarë të përfshirë, direkt apo indirekt. Pra, është një numër shumë i madh njerëzish. Kjo tregon se shqiptarët janë njerëz të mirë. Kjo tregon se në venat tona ne jemi gjithë pasardhës të burra dhe grave që kemi pasur më përpara, të cilët e gjithë bota krenohet. Pra, nuk jemi të rastishëm. Kemi këto troje për të cilët nuk jemi të rastishëm. Kemi dhe jemi këto troje për shkak se shumë burra e gra të gjithë vendeve ku ka shqiptarë, kanë luftuar për këtë vend. Edhe prandaj mendoj që ka ardhur koha që të punojmë për ta bërë këtë vend. Nuk ka më kohë. Nuk ka më kohë, duhet të punojmë për ta bërë këtë vend. Edhe ta duam këtë vend mbi gjitha. Arber, ka dhjetra e dhjetra dekorata që ke marrë në këto 4 vite filluar nga Shqipëria, nga tituj më të lartë shtetëror që mund tipen dikujt në nderim të kauzës deri tek mirënjohjet që ke marrë edhe në nivel botror. Por un kam përshtypjen se ajo mirënjohja dhe satisfaksioni më i madh për ty është kur e sheh atë reflektimin dhe impaktin e madh që është krijuar në shoqëri. Mund të ndash diçka nga momentet më të veçanta që të ka emocionuar ty? Këto janë gjithë çmime që i kanë marrë gjithë shqiptarët. Domethënë pavarësisht se un kam qenë prezant. Këto janë gjithë çmime që janë marrë për shqiptarë. Edhe kjo është një shenjë mirënjohje që kanë shprehur institucionet brenda dhe jashtë vendit për shqiptarët, edhe unë jam mësuar që të respektoj shtetin tim, të respektoj institucionet, pavarësisht se kush është në krye institucionit. Dhe momente të gëzueshme dhe momente të hidhërueshme unë në aktivitetet e fundjavës kam shumë. Kam shumë sepse ne kemi përjetuar momente të vështira pasi kemi luftu për me gjetë paret për të shëruar një fëmijë. Edhe pavarësisht gjithë mundit fëmia ka ndruar jetë. Kemi pas raste nga më të ndryshme, të histori njerëzore nga më të ndryshme. Edhe jam munduar që të mbaj mend pjesën dhe kujtimet më të mira saj. Ka njerëz që sot nuk jetojnë më, pavarësisht se ne bëm shtëpinë, mundum të jemi pranë tyre dhe të realizojmë ëndrat përpara se të vdisnin. Edhe energjia që ne marrim nga kjo punë, energjia kur ti ke forcën për ta ndihmuar dikë, apo kur ti bësh sebebi për të ndryshuar jetën e një personi, është një energji që nuk blet as më para, është burimi i energjisë, uraniumi i këtij aktiviteti. Më thuaj tre parime që nuk i thën kur. Që e kanë bërë dhe fundjavë ndryshe të arrit deri në këtë pikë. Parimi kryesor në fundjavë ndryshe është të mos jam hakun askujt.
Pra haku të shkoj të izolli. Gjëra duhen bërën shpejt, në qëse kalojnë më shumë se një javë del nga kuptimi. Edhe parimi tret i fundjavës është transparenca, që është shumë e vështirë për të mbajtë, por që është kryesorja në këtë punë që bëjmë që ne. Ama ne jemi nga të njerëz, gjithë kush punon me ne, që në momentin që ne përshikojmë që nuk jemi më interesive vetën tonë, se ndoshta na herë na pëlqen dhe vetja, se ndoshta na herë neglizhojmë dhe ndonjë hallë do të një njeriu. Shkojmë dhe flejmë në shtëpiat e njerëzve të nevojë. Pra çdo njeri që punon fundjavë dhe ka neglizhuar një rast që ja ka vonuar ndihmën, shkon dhe jeton me familjen në të njëjtat kushte. Do ha çka familja, do pi çka familja. Mënyrë që ne ta përjetojmë vetë se çfarë do të thotë t'i avonosh tjetrit ndihmën. Arber, përmes kësaj që sapo më the, i ke, të pak të nun ashtu, po e perceptoj, i ke vën vetes sfidën që të zgjosh diçka tek rinia shqiptare në përgjithësi? Rinia shqiptare... Si është misioni ytë në këtë aspekt? Misioni im është të... Së është për të i bamirësis, më falj. Sigurisht, misioni, edhe bamirësia, fjalla bamirësi, ka 5 romane. Mund të shkruash 5 romane për fjallën bamirësi, sepse bamirësi është dhe një buqëqeshje. Bamirësi është dhe mënyra se si ti sillesh me prindrit, mënyra se si sillesh me shokut, se si sillesh në jetën e përditshme. Prandaj them që elementi i bamirësisë është një nga elementet më kryesorë në rregullimin e zinxhirit shoqërisë. Mënyra se si ti komunikon, ajo mënyra për këtë dhelur me dashuri që i flet njerëzve, pa tonë të ashpra. Unë duaj që rinia shqiptare të kuptoj që unë jam një prej tyre, edhe me shumë punë, me shumë mund, edhe me qëllimin e pastër për të realizu punën, e bëm. Nuk mund t'i kem gjithë jashtë. Nuk mund t'i kem gjithë jashtë. Pavarësi se nuk kam forës t'i them që rrini këtu, sepse nuk kemi qëfar t'i ofrojmë. Jo shumë për të ndedhe. Kemi mundur që një pjesë të mirë të rinisë shqiptare t'i apëm shpresë edhe motiv për t'jetuar dhe për t'punuar dhe për t'a bërë këtë vënd këtu. Arber, kjo që sa po the është sfide dhe tek rinia shqiptare në Maqedoni dhe tek rinia në Maqedoni në përgjithsi, jetojmë në një loj depresioni kolektiv ose pesimizmi kolektiv për të mos qenë shumë ashpër. Po, jepi një mesazh për gjithë këta të rinë se... Ne kemi një... Si ta duan vendin e tyre dhe si mund të bëjnë ata diçka për ta ndryshuar shoqërinë ashtu si çka bërë Arbri? Ne kemi një mesazh shumë të vjetër të lënë nga heroi jonë kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Edhe në momentet dhe fundit të vitit jetës tij, ai u mundua të jepte një mesazh, edhe mesazhi i tij ishte që një tuf drunjsh, nëse janë të gjithë bashkë, janë të fortë. Nëse janë tek e tek, ti mund t'i thyesh shkollaj. Edhe unë, po t'isha vetëm, do më kishin thy. Po u bëra bashkë. U bëra bashkë dhe ndam të njëjtat mendime apo ideale me shumë të rinj e të reja. Edhe ky është mesazhi që dua t'jap. Që duhet më u bë bashkë. Duhet më u bë bashkë dhe rinia. Duhet të krijojnë 200, 300 organizata, 500, të më lidhen bashkë, të ndajnë ide. Dhe në mënyrë demokratike të zgjedhin udhëheqësin e tyre. Udhëheqësin e tyre. Dhe të realizojnë ëndrat e tyre. Të mos zgjedhin ëndrat e njëri tjetrit, po të mbështesin ëndrat e njëri tjetrit. Po, dhe është ai projekti i madh që ti e ke pasur ëndër ta bësh dhe u realizua. Ky është një projekt që e kam parë shumë herë. Po, na fol pak, na elaboro pak, ose do që ta lëvizim të ta shohim hapësirën. Edhe mund të lëvizim. Okej, e shohim hapësirën bashkë. Koncertin.
shku dy vite më parë dhe funksionojmë për administratën, dhe funksionojmë për zyrat e asistencës juridike pa para, për mënyrat të operimit, salët e konferencave që do t'jenë në dispozicion të çdo drejtu e re e shqiptarë. Për shumë kjo këtu është sala e... Po, futemi? Operimit. Kjo është sala, kjo do t'jetë sala e cila çdo rast e cili dhe një kohë, çdo njëri që raporton për një familje nevojë, çdo njëri këtu vjen baza e informacionit. Këtu bëhet çdo video, çdo detaj që transportohet nga familja ndryshe. Pra, çdo njëri që njofton për një familje nevojë, çdo njëri që kërkon ndihmë anë mbar trajtore, informacioni vjen këtu, gjenerohet dhe pastaj transmetohet tek koordinatorët e terrenit dhe shkojnë verifikojnë rastin në terren. Si koncept më duket më shumë dimensional. Na tregon pak kujt do i shërbejë realisht kjo lloj qendre dhe çfarë segmente do të përfshi, sepse më përmend edhe pjesën e rinisë. Kjo do të thotë familjet në varfëri që ne kemi menaxhuar për gjasa e kohë, kanë fëmijë. Dhe fëmijët e tyre janë pjesë e rinisë shqiptare. Fëmijë që kanë ëndra, kanë projekte dhe nuk kanë mundësi të realizojnë. Të gjitha këto asete janë në dispozicion të tyre. Qoftë sallën e konferencave, ku ata mund të telefonojnë dhe ta marrin sallën pa para, pa paguar asgjë. Qoftë salla e operimit, e cila shërben për të verifikuar çdo mundësi dhe përsëri për të ardhur në punë aty. Është shumë dimensionale për shkak se kjo plotëson nevojat që ka për momentin gjyqësia shqiptare. Ne nuk do bëjmë eksperimente. Pra, edhe shkolla profesionale që do të bëjë, i shërben atyre grupimi njerëzve që nuk kanë arsye në grup për punuar. Dhe i ka ikë mosha, janë 30 vjeç, çfarë do të bëjnë? Të marrin një profesion, të certifikohen dhe sigurisht ta fusin punë. Pasi biznesi në Shqipëri po kërkon njerëz profesional për të punuar. Dhe si do funksionojë të kjo, sepse po përmend shkollën, po përmend asetet të tjera, si do menaxhohet? Ke po pyet se si do financohet? Si do menaxhohet në kuptimin e organizimit të përgjithshëm? Në kuptimin e organizimit, shkolla do të menaxhohet totalisht nga biznesi shqiptar. Si do thotë? Kush janë biznesin në Shqipëri që intereson që Shqipëria të prodhojë kuzhinier? Të gjitha këto do financojnë shkollën e kuzhinës. Kush është nga biznesi në Shqipëri që ka nevojë për mekanikë? Do të financoj anën e atyre që do të studiojë për mekanikë. E njëta gjë për elektricistë, e njëta gjë për çdo zanat. Pra kemi bashkuar grupet e interesit. Biznesi ka nevojë për njerëz, nuk ka për të marrë nga hëna. Pra themi, në e parë, financo shkollën, financo degën tënde, paguaj gjërat dhe merri njerëzit që punosh. Biznes pa njerëz nuk ka. Është koncept shumë i gjerë dhe dua që ta përdorim mundësinë që ti përmendim gjitha segmentet që do përfshi. Përveç shkollës dhe kësaj qendre që do ofrojë asistencat të ndryshme, çfarë tjetër? Me shumë dëshuri kemi dhe anën sportive, të cilët do të bëjmë disa fusha sporti për aktivitetet e ndryshme sportive, edhe këto do jenë pa para për gjithë rinin shqiptare që sot nuk ka një vend akademi dhe futbol, akademi dhe basketbol, ku të kemi vend dhe shkojmë për bërë stërvit. Pasi ne mendojmë se zhvillimi i shoqërisë shqiptare do të vijë nga tre elemente. Dalja nga varfëria, kultura, darësimi dhe sigurisht pa harruar sporti. Me shumë dëshirë, nëse do të jetë mundësia, kemi qef pasi ambientet e kemi shumë të mëdha. Të bëjmë një azim keq. Të bëjmë një azim për të moshuarit si mosha më e nevojshme edhe një azim të me dinjitet. Një azim ku realisht ai grup njerëzish që do të rritë të përjetojë kohën e fundit të jetës së tij. Pa më përmendë që atje ti kohë do tjetë e një depo. Për shka do shërbej? Ajo është kapanoni më imani të magazinimin që mund të ketë dhe njëherë në një normalizat. Për shka 3200 megavator, në karot 250 ton dhe 400 ton kapacitetin e magazinimin të bilo, gjithë gjithë që përgullohet në njerëzit, e edhe nësë është e përgjishë, atë të përgullohet dhe do të qohë direkt të njerëzit në mojë. Do të shërbej jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vendet e Ballkanit, pra ku do ka shqiptar, qoftë shqiptar albanizi, qoftë shqiptar të Kosovës apo shqiptar albanizi. Do dalim pak edhe në pjesën tjetër të objekt. Arbër po zhvillohen punime intenzive, dhe pse më the që për vetëm 3 muaj ka rritur të pothuajse finalizohet të puna, so, një shumë rekord. 3 muaj e 18 ditë, po luftojmë por që të kalëm datën e 4 vjetorit
aktivitetet të fundjavës të ndryshme. Jemi duke në dorë të fundit, qofte pjesa e mobilimit, qofte pjesa e detajet. Edhe punojmë po kryesë 24 orë në 7, në 7 ditë javës, që i kam një shumë qefë të sfidat për të arritur afat, të gjëra që bëhen po. Edhe ka fundë në kërë gjithë biznesmenet, kush ka ardhur e ka parë, se si e ndryshuar të vëllë ka shpirë. Po jam njetë, jo vetëm të projekti, po jam jetë gjithë qytetit me gjëra që përgjën të që ka shumë në vëllë. Në fakt, më përmendu dhe para se të nëmë intervjistën që ka qenë një aksi shvetojse e praktikë, nuk ka shumë gjyre, dhe i keni dhe njetë në formën më të mirë të mundshme. Më folë pak për mënyrën e financimit, si realisht arriti Arbri në moshë ka që të njëmë të bëjt diçka ka që të madhe për Shqipin? Tani Arbri me qivë grupin, me të gjithë, modestin nuk e në manë. Ka grumbulluar për këtë projekt nga 500 persona shumë në 1.000. Pra janë 500 njerë që janë grumbulluar nga 500 persona. Pjesa tjetër e kontributeve, pra sot jemi në kuotën 1 milion euro investim, duke përfshirë këto që po bëjmë shkollën dhe kapanonin e magazinimit, kanë qenë biznese ndryshme. Dikush ka dhuruar 20, dikush ka dhuruar 30, qofshin tonë në vlerë materiale, sepse materiale kemi marrë më shumë, qofshin tonë në vlerë monetare. Dhe do të bëjmë një memorial, ku çdo person i cili ka kontribuar për këtë qendër, t'i vejë emrin, sepse duam që edhe mbas 100 vjetësh, të rinjtë edhe bretët të dobinë, ta kuptojnë dhe ta mbajnë mend që kjo gjë është bërë nga shqiptarë, dhe është bërë për to. Arbër, kam përshypjen që gjithkush që nga dhe gjënë, në nga shikonë në këto moment, dhe kryet se si ti djallë, ka që kri arriti ta bëjnë gjithë të gjë, dhe si arriti ta menagjoj. Në ato e formullon të ndër të mirë menagjimit? Filluan nga koha, si e menagjon koha? Jam, besoj se jam menagjusë një i kohës, i kohës edhe prioritetet. Njëtë kam vënd prioritetet edhe duhet që me qdo kusht të realit prioritetet që kam vënd të realizohet me kushte dhe me afate. Parë shumë rëndësishme që edhe kur dalë është pysh një kafe, caktosht se sa dojet ajo kafe nësë përqesh. Sepse të më të përqeji mua dhe 35 orë dhe mund dhe 6 gjëve dhe tja që ishë dhe në pasë. Besë se organizoj mirë kohën edhe punoj shumë. Jam një që të vetëm 4 orë qdo dhjetë edhe nuk njo asë datë festa, asë datë pushimash. Përfshirë këtu dhe gardinën time që 4 vitet e fundit apo 5 vitet e fundit nuk ka qenë fare pjesë e programit tim, sepse gjithmonë ka kapur në vende të larta, në përfshatrat Shqipërisë, në aksione vullnetare të vonërsisë. Po besoj ka pasur kënaqësi. Sigurisht që ka pasur. Unë jam katërnjëra se ajo me djathë, edhe nuk kam komplekse me veten, apo nuk kam komplekse që lakmoj tjerë, që si e bërja e që se bërëm. E rëndësishme është që gjithë ne të mbajemi mund edhe të bëjmë sa më shumë vepra të mira. Se në fund ditës janë veprat e mira ato që bëhen më pas. Çdo që tjetër është kaluese. Arbër, neve zakonisht në hotel kemi dy pyetje të fundit standarde që i bëjmë gjithmonë dhe i kemi në formë ceremoniale. E para që dua të ta parashtroj është si do ta shohë Shqipërinë? Dhe pyetja tjetër është se cili ka qenë motivi i të rrugëtimit tënd që nga fëmijë e vetë? Shqipërinë, si që kam të nga autorët, në vetë dëvëndit tonë. Omë e Shqipërinë e kanë trajtu si zonë, e kanë trajtu të amafë si një zonë. Edhe këto 100 vitet e fundit, 80 vitet e fundit, Shqipëria nuk konsiderua si ajo zonja që është cituar në poezit e artistëve tonë. Edhe Shqipërinë realisht duhet të shikoj si ajo zonja. Sepse Shqipëria është zonë. Ky vend ka qenë bukur në këtë territor, na i ka ofruar të gjitha. Ne kemi probleme se i kemi kriju probleme. Ka vende të botës që nuk kanë ujë. Ne i kemi gjithë burimet natyrore të këtij vendi. Edhe besoj që po punohet shumë që Shqipëria të bëhet një vend i mirë, të bëhet një vend ashtu siç i takon. Dhe të rikthehet identiteti. Të rikthehet identiteti i Shqipërisë, të rikthehet identiteti i çdo shqiptari. Që me vite me radhë u cënuan edhe ju shkatrua identiteti tyre. Edhe Shqipërinë kam qef të shofë ashtu si që ta kam në qenë. Edhe prandaj, kjo është motivi më i madhë. Unë jam rritë me frymën, jam rritë me emrin Arbër, jam rritë për me dashë Shqipërinë, jam rritë për me dashë venin, jam rritë për me kontribu për venin. Se nuk mjafton vetëm me dashët, po mjafton dhe me kontribu.
e çdo njeri në këtë vend mund të kontribuojë, qoftë në fushën e tij për cilën ai punon, për cilën ai është për cilën ai jeton dhe punon. Edhe motivi është ky. Duhet të bashkë vinë ashtu siç i ka thënë Zoti. Arbër, faleminderit shumë për gjithë këtë rrugëtim që e bare bashkë me ne, faleminderit për ekskluzivitetin. Ne të urojmë suksese pa fund edhe të jetojë sa më gjatë kjo frymë. Ne urojmë që të ta zgjerosh edhe në Maqedoni, sepse në Kosovë vetëm kam informacione të tjera. Po ju jap lajmin e mirë që shumë shpejt do të jemi dhe në Maqedoni, kudo ku ka shqiptar që ka nevojë. Por jemi këtu sepse në Shqipëri është niveli më i lartë i varfërisë. Njërë që i kryshme edhe në Maqedoni për të bërë anën tonë të pakëtën, për të lojnime që mund të bëjmë, faleminderit shumë edhe njërë për ponë dhe suksese. Faleminderit, gjithë dhe bashkë. Kështu përmbyllet takimi ynë me Arber Hajdarin, të riun më të dekoruar në Shqipëri dhe shqiptarin e vetëm që mban mirënjohjen e 20 liderve të rinë më të suksesshëm në botë që i ka dhuruar shteti amerikan. Misioni i tij vazhdon për ta bërë vendin e tij një vend më të bukur për të jetuar. Ne morëm nga i motivin e ti për ta prezentuar si një model suksesi që duhet të ndiqet nga të rinjtë e vendit tonë. Ritakohemi javën tjetër me rëfime të bukura nga shqiptarët tonë.